Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Dafina Zeqiri ka ndezur stori zjarri me saj dhe Tajnas. Këngëtarja është mjaft aktive në rrjetin social TikTok e në një ndër video të fundit, një komentuese i shkruan: "Tajna left the chat, më mirë ja kthen Dafina." Tashmë mbetet të presim nëse Tajna do t'i kthej një përgjigje për sulmin e drejtë për drejtë të Dafinës. Ju rikujtojmë se vitin më parë Tajna dhe Dafina bashkuan forcat për një superhit, por pas krisjes së miqësisë, kënga është fshirë